Iar vie plună vată, ca și acea cacată cămbă, adușim scat după lămbă. Në këtë të shtun. Duke uruar që të keni pasur një javë të bukur, le të mbyllet kështu shumë bukur me mbrëmjen e Alpazarit, ose thënë ndryshe happy end. Happy end, a, sa pëlqen ky happy endi. Edhe e di se më kujtuar Goni kur na ke treguar për periudhën e ushtrisë, po, që në muret e repartit vizatoja ato javë. Ata kur të shkruajmin e dashnores. Goni. Po kur vizatoja ato edhe nën me zemër kështu i sjell. Goni. Edhe me shigjet. Pastaj jo, Goni, jo, them kur numërojë edhe 9, edhe 8, edhe 7. A, ditët e fundit të ushtrisë, kur do lirohëshim, fillon të që nga 100 që a kjo. Dhe dita i 100, venim të këmuri i repartit atje dhe tak shnonim të pap edhe 99. Ishe dhe 99. E dhe 98, dhe i numërojnë, por ato ditët e fundit ishin ditët e të merit. Jo, mua më kujtua se edhe unë po numëroj këto javët e fundit që kanë betur për... Po të pojtë që kur do mbarojmë? Jo, Goni, jo, po me zukur presim ato vjetë vjetorin Alpazarit. Të të shtuna. E kuptoj, e kuptoj, por natyrisht nuk e presim me këtë loj emocioni, të është e presim ndryshe, por që gjithse si besoj se edhe publiku të ta shikoj në ekran të shkruetur poshtë, ditët një nga një deri në momentin e festës që kulmon në 4 qershor. 4 qershor. Pra, nga sot dhe 28 ditë. Nesër lexon atje minusi se 17, darisa të vija ajo, dita e festës fishek zart, më të vërtet është një emocion i veçantë, sepse prej 10 vjetësh kemi ndarë me publikun atë që është më e rëndësishmja, ne tani e kemi gjetur bukur që e quajmë vaksina më e mirë për shpirtin, humori nuk ka gjë më të bukur se sa njeriu ta nisi ditën dhe ta mbyllë me të qeshur. Padyshim që po, për ne është edhe do të jetë gjithmonë fest, edhe jemi shumë falendërues publikut ton që nuk na ka lënë asnjëherë vetë. Dhe ti e di që gjithë të fillim brëmë, në kam pyetje të mija. Sa po thoshja, qënek po vazhdo në ingrë dhe nuk po më bëm pyetje sa. Jo, Morgoni, nuk harrojo. Ma shumë më ndryshove dhe fërmarjen. Nuk harrojo, absolutisht. Unë kam shumë pyetje, ja, po... Po ti filloj një nga... Zjedhë të nga një që më intereson më shumë. Një sfaqe të aprentoj do të bëj vetëm ti pyetje dhe përgjigje. Po, super. Edhe do fësim në një këngë në mes me bandën me... Një Rogoni, sonte... Me thuaj. Unë jam shumë interesuar të di... Që do të thot të jesh latës në Shqipëri? Nga latëqi? Jo, jo nga latëqi, të jesh latës. Latës? Po, latës. A, latës. A, janë këta latës, atë... E, këto, se janë shtuar shumë këtë. Po, e kuptoj, shkjo tani qëfar është fenomeni ose latësizmi. Latësizmi, se kushtë me për latësizmi, e verë se kushtë tifozi latësios. Latës është një njëri që nuk e di mund tjetë 18 vjetë, 20 vjetë, apo sa mund tjetë edhe 20, që rastësisht mund t'i këtë gjepa të të para, se si ka bërë punë e ti, kupton? Që ka makinë super të bukur, gigante, ndoshtë adhe nga to me rapëllim, kjo bërë kupton? Dhe nuk ka asë shtetë që të dali për para, sepse a ishtë latë, a ishtë mbi të gjithë, se për shumë dhe fjala. Vjen në aeroporti, vjen në Rinas, vjen nga Erzbret, dhe vete të kë polici i kontrolit për të kaluar. Ti rinë ratë, se e qytetare. Po të rronë do të latë si të rinë ratë. Jo, latë si kaluan, direkte vete, direkte dhe eksporteli. Edhe ti e shikoni, o ti, kude, qa, gjë jeti,
E kupton apo jo? Pastaj ti del edhe në autostradë. Në autostradë korsi të dyja të mbushura. Edhe kjo djathas që është me shpejtësi më të ulur, që është me 60 në orë dhe kjo që ke ti me 80 në orë. Do ti je me 80 në orë. Po edhe përpara ke makina dhe djathë më këtë të vjen laci nga mbrapa me 180 minimumi. Ti ta bën me drita të lampa syra. Pa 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 pa. Dhe nga xhami pasur ti shikon një fytyrë të akryer me duar. E kam parasysh. Ti ku të vesh fut në vetë këto? Këtë ku do hapesh atje? Ky është Laci. Ky është Laci. Ky është Laci. E sa tipa ka si ky. Singer, i ke pa lacat mes Tiranës. Trafiku trafik ndalojnë, hapin xhamat me njëri tjetrin. Ha, ç'a bën ato? Jesh, pi pi bori. Ai. E ke të bjeshuri. Ai, e kupton këta janë lacat. Dhe janë shtuar shumë kot e fundit. Shumë mërshme, janë shtuar shumë. Pa, më të tregoju ty në një lakë. E këlla, ku shabone, shjarë shabone. E sa t'hi ku jetë a shqerime me bukuroshe. Shabon bukuroshe, shkemi, së ditë. Ku je, mirë, ku je, ku je, o zjarë, ku je, o prush. Shke bo. Mirë, falim dhe. Shke shonë. Po me. Më falë, për nuk të njo. Qa thua, së mjeftë e mu? Jo. Po harove zjarë, se kemi fëllë bësh Facebook për ditë e zjarë. Për shimi, mërshimi. Ku shimo? Shimi, i fapë që mi freskët. I kujt? I freskët, shimi. Shimi i freskët e mu. Inger, si e këdhe njëre minë falë? Shimi i fapë që mi freskët e zjarë. E kupton anglishtën besoj. Ka të fjallë ata e zjarë. Po, do me thonë, ti je? Shimi i freskët e zjarë. E kuptova, është shimi i freskët. Kemi freskut? Se njëf. Se njëf, nuk të njëf, thot. Qëfar bukë kjo, është i famshëm? është i famshëm, bërë? Qa bërë, qa bërë unë? Po, qa të bërë një me bukurashe, qa me bo? Unë kam një masinë të vokëllë që bërë njërë në 180.000 euro. është me zonë batëzi, është full option. është ka zonë si s'ka jo. Ma që ne këto euro, këto lekë, ku të kemi zhepa, kemi euro, kemi deke, masinë. Qa është të lekë, ku paraj? Lekë, masinë, shpije. Se e një zë. Urdo. Se u kapa këshu, me si u kapa. Apo vini i mërë këtë bukuroshën, thytë marë në një shose, ati shkem të hami darke, lasë, s'kemi këpër shumë djetë në zë. Falë, po këne, të shkonë, këne e një Pa le më shket, shfaqe, le shale shfaqe, zja. Po shfaqe, më shfaqe. Pa se shfaqe, bua. A jeni dorë? Bori makinash, bori makinash. Po dojet në i gomar nga ta lacet, nga ta idiotët ka blokuar trafikun aty. Makinën aty, benci me basë ma ka po, trafikun të jorë që. Se qërë, zja, se qërë. Parë, orë, vërë. Se qërë, zja, shënë të ti pak shumër, zja, se së një marë vashishë. Në e qërë tu. Meri se to për gjobën, meri për gjobën se to, nani se to tapisi kafe ti, tapisi kafe. Hajde të shi zjarë, hetë, vërdo se jam me gëllakër. Atë keqër, o, bës. Hajde zjarë, ha. A më të hoqë atë i që suat, hetë se bon kalo kërë ministës e ndekhtu, ha. Atë o buka kalla mojë. A sa njës kërë ministri e burë, ju latë turistat 4 ditë të shkum kom për në të stratë në aeroport, u pëvdojmi për, hajde më burë. Atë keqër, ha, Erdhe me më ha! Ati, mos të bërë! Më presë bërë ati! Hec, pra, hec! Mirë, mirë! Që jetë të bërë, zjarë? Hajde të shishim, hajde ikim të hamë. Hajde ikim të hamë i drega, zjarë. O, ku të vend të hamë drega? O, ku dushte, zjarë, të fillu pike fresku, në Itali, në Gjermani, dheri në Budaj më ke nërseti me krep. Dheri në Budaj? Budaj më ke nërseti me krep. Baj. Ikim ingerë. Hajde. Ikim, ikim. Jo, falem, dheri goni, kam një program timi që... Se lo dot, vjen keq. Ke program, e vjen mirë, ik, skaj, vazhdo të istë edhe. Kjo nuk, se ka një program edhe ikim, ikim. Nuk shetë, vish vete, pas ato, për shetë të marrën të, për të zbënas për të presenin në keshë, e burë. Ate, tjera, ate. E, sike? Smeci. Se e margoni? E për, që ta hedhi të nërseti atë, Do në një kështu, si puna jote, e bukur, kuptonë, sa shtu, smesi, kam qina si njerë në Budaj. E kuptove? Ja. E kuptova. Si ky, ka shumë singe. Pa, e mërtet. Nuk e kujtoj mirë autorin, por minë të ka titullin, të regimi. A të dita i zotë i shpis, pa që një mi kaloi në për koridor. Nuk u shesua, hadë, tha, mi, tha, dhe... Pas 3-4 ditësh i thotë gruaja, orë burë, tha, shiko, tha, mos marrësh në i lachmi, jam bërë 5-6 minë, tha, kjo në për shpita, në i lach, tha, në i qark, tha, vendose, hajtë mojë grua, tha, që hajtë 5-6 minë, tha, po, ha. Imagino, pas një muaj, shtëpia ishte mbushur plot me minë, kurse të zote shpis, po rinin i jashtë si minë. Fix.
Koha e minjve. Po. Atëre me çfarë do ta fillojmë sot? Me çfarë do ta nisim? Hajt. Goni, ti e di që nxënësit, ata janë pika ime e dobët. Pika e dobët, pika e dobët. Shumë të mirë. A dhe aty mes atyre nxënësve patjetër do të jenë edhe ndonjë lac i ardhshëm. Shpresoj që jo. Ha? Shpresoj shumë që jo. Djekim nxënësit. Dashnor të librit dhe të mësirit kam një super gjysmë lajm. Gjysmë. Nuk e di nëse është sigurt. Okej, mundoj një herë vetë se me thënë të drejtë kam treguar gjithmonë lajmet e mira, kështu që më thoni çfarë mendoni se mund të jetë. Do të flasësh tash me se kur i la këto llafet kështu më ikën mendimi mua dhe nuk më lidhen gjëra çfarë më thua. Më thoni pra hë, çfarë mendoni se do jetë? Ke dhënë dashuri me mua. Po jam ajo ku. Do shkoj mos më thonë kort. Ua, të pëlqen gorsha, të pëlqen gorsha, të pëlqen. Të pëlqen lakrore ti. Po të pëlqen lakrore të di. Kjo, Gjodi, me siguri ka gjetur mënyrën se si të kopjem të provimi matematikës. Pa, pa. Kemë provima? Ja, fëtë e katë. Ja, pa, o, Gjodi. Ok, nisa, ok. Ja, me nëzire, qara. Po, nuk jam shumë e sigur, qikone. Nëse zysha nuk vjen për 10 minuta, atëherë ndoshta ajo nuk vjen fare dhe ne kemi pushim sa. Pro. Isha da nuk vjen. Isha da nuk vjen. Allah mo. E, o klas, sa kam ide, kam një ide. Hasi çike. Dërkohë që presim për dyshalla që ja Rebi inshallah nuk vjen. Bëjmë gjithë tregojmë nga një Barsalet. H? Ai që thot Barsaletën pastaj më të bukur që e fiton, le të themi këtë konkursin, do që rastet nga gjithë klasa për gjithë. Shumë ide. Ja ta them. Ne. Po janë, h. Po kush do të vendosi se kush është Barsaleta me me humor dhe me i bukur që do qeshim? Genci, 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 Genci. Se është më i drejti i klasës, Genci. Po çfarë Genci thoni, mo Genci është si Niko Hanxheri në ai filmi Vdekja e Kalit. Kush është ai ndonjëherë mo? Ama thua. Gol me Genci, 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 Genci. Basë o Genci, basë. Të dashur kolegët e mi bashkëndzënës, ju falenderoj nga zemra për vlerësimin e inteligjentës në adresën time, faleminderit. Ka emocione, po shqita të një ashtu! Gjeniu, gjeniu, gjeniu! Klasa, klasa, ta një kush do a thot i pari dhe i fundit Barsaletës? Ta themun, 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 ta atër një minutë, unë këtu kam ca letra, kam 6 letra që i përdor për ditët e mija me fatë, si lotari cilë është dita me fatë, dhe kam me numra. Po java ka 7 ditë, se ke 6? E djela është pushim gjithonë. E ka pushim të djelën. Atër, të djelën la nejnë atër. Këtu, nga një numër, zhidhe... Ja, u, e vashë, vashë, la vytë! U, e vashë, re! O, shë! U, shë ka marë dy! Do në alini një numër në dhe apë që në dhe shabë. Nishi. Dyshi këto. Jam nishi. Hajde, jepi. Okej, ishin dyja kolore, edhe po kalonin rrugën. Njërën është qipi makina dhe tjetra është kisë qeshë. Po ka ushi. Si ka ushi. Po qarë ishin akullore me gotë ka këto me, si ishin me ka ushi. Sa mërzit kë... Po e me lidhe me logikë këtë qeshim. Po kjo është Barsaletë e nërthe dyshit me budalatë kë. Po mirë temi me ta që kjo ishte më regu, po. Ma të më Barsaletën time se isha dyta. Po të shi, Barsaletë të kjo. Ishte italiani, gjermani dhe shqiptari. To jam. Të atë bukra. Ta shi lere, ta shi to jam. Ishin këta të tre dhe do ecnin, do ikin me një vënd. E duke ecur, ledzoj një tabel këta, kujdes, këtu ka kanibali. Kanibali! Po s'ka lishtë. Po më ti, më. Më falë, pas të qeshështë e tashi. Pas taj, edhe këta. Duke marë parasysh rezikun e kanibalit, vazhdonin duke ecur aty, se nuk e di se ku po shkonin fix, do me thënë, se nga që e kam me të regume, ishte shumë e lezeq me këshuaj në ndjesia kur na e të regume, e disa kena qesh më këtë të zotin. Hajtë, se maj me në të mirë. Hajtë, një të shkur të rfaret. Hajtë. Një qift në avion. Edhe i thot, e shoqja të shoqjit, ua zemër i tha, qërë s'ka bërë bota, shko si duke njërzi si miza. Po miza me janë i thaj, nësi e ministrë. O, dhisha, dhe po të atrepoam dhisha, dhe po të atrepoam dhisha. Qeri, u të kam qeshë. Hajde, tani, djali vogulli,
Shikon mama është atë zanë dhe i pyet, o mami, thot, po ti pse ke barkun kaq të madh? Aha. Se pres një fëmijë, thot ajo. Aha. Tani një ditë djali shef një burr me bark të madh. Ehe. I thot, o xhaxhi, thot, më fal. Po ti çfarë po pret? Dhe ai thot, po pres autobusin. Dhe fëmia që ja kthen, po doli biçikletë, do më hapësh mua? Do më tan ti. Ka dhënë me birra. Po e mori biçikletë. E bukur se ti. Ne hajde janë. E kam unë. Ti kërkon leje vren. Me e kam unë. Ha. Jepi. Tani ishte xhirafa, elefanti, edhe pula. Edhe u ankuan tek Zoti. E filluan t'i thoshin këtë. Tani i thë xhirafa, o Zoti, thot, mua i thot ma ke bërë qafën shumë të madhe, i thot edhe kemë më shumë të mbëdha, sa që kur ulem të pi uj, më del pra panica edhe të gjitha kafën të tjera tame me mua. Ja, i thot, Zoti, tani, ti, thot, je kafësha me lumtu në pyll, i thot, se ti mund të kapësh degët më të larta dhe të ushesh me pemët më të mira. I thot, elefanti, o Zoti, thot, për mua noçkën i thot ma ke bërë shumë të madhe, edhe këto veshti thot i kam shumë të mbëdhenjë. Thot Zoti, mos u ankoj, thot, se noçkën ta kam bërë, i thot, ashtë të gjatë, që të shkullesh rajnë të pemve dhe nga aty të marrësh ndër më të mirat. Dërsa për veshët, ato të bëjnë i e, i thot. Dërsa pula, i thot, o Zoti, i thot, ose zvoglon vezët, ose zmadhon bythën se plasa. Ka si Barsalet ishte kjo. Me bukur. Po kjo nga tregovi tregime nga këto të tring natyres. Më qa lafos më budalë. E mos i ti pabur. Ja të tregoj Lali një super Barsalet këta shi. Ishin tre më katare. Wow, hajde. Edhe të treg ta shkuan të i Zoti. Vete venën në Zoti dhe i pëtë Zoti të pari. Qar ke bërë në jetë ti, tha? Unë Zoti, tha, i pari kam pira alkohol, jam dëndur. Miri, tha Zoti, ti do vesh 100 vite i rrethuar vetëm nga alkoli. Pyet Zoti të dytin, po ti çfarë ke bërë në jetë, ti, tha. I tha ky i dyti, unë Zoti jam marr gjatë gjithë kohës, kam dalë me femra, jam kënaqur me femra. Miri, tha Zoti, ti do vesh 100 vite i rrethuar vetëm nga femrat. Edhe unë po e tregoja Barsaletin. Po ti bre, po ti tregoje Barsaletin. I treti. I treti ishte një tip që kishte e pirë vetë të mashashë dhe kishte e shqitur vetë të mashashë, e ke edhe në si Lali. I për Zotit ti me këtoj e marë, me këtoj e marë, i tha Zotit ky. Mira të rej, tha Zotit, edhe ti 100 vite si këta të tjere, ti tha i rethuar plot me ashashë. Kupa? Pas 100 vitesh, këte e në këta të tërë. Për të parin Zotit, je penduar, i tha të parit, jam penduar Zotit, tha ky, aman të lutem, vetëm alkohol mos në nëzirë për para. Vjeni dyti, e për Zoti, e penduar, jam penduar, i tha, po këj dyti ishe bërë nga këta për të qoftë të largut, nuk i pëlqenin me femë, dhe kejtë e na. Vjeni treti, i thot Zoti, a mo i penduar, i kole në ratë, i tha Zoti. Qke e mo, i tha Zoti, pse e këshu i mërzitër? Më mirë be Zoti, i tha, sa bas të ardi e këshu be, i tha, 100 vite në Alepa qak mako. Kjo është Barsalet. Kjo është Barsalet. O Gento, kushe fitoj? Kushe fitoj? Minutën ka për të thënë dhe unë Barsalet të ti. Afloje. Gento, Barsalet. Ishin të budalen që nuk dinin se qarë flisnin. Kaq, këtu qeshet. Ku do shkoq? E, gjotu. E. Do vjetë e për pjeshkë. E. Do vjetë e për pjeshkë, të jamaj. Qa thojëri? Po, po, e kam darë me ende, sot do vjetë e për pjeshkë. E. Do vjetë e në korektori, po është kanalit. E. O, në pjeshkë. Që kështu beti gani gati, vërëm zjarë, kuhë të sarova, që pjeshkë, një bjetë që kalemi mo? Kalemi. Po. Mirë kalemi, mirë dhe shingjetënë. Do zesh pjeshkë, pjeshkë. Pjeshku vjen, vjen sa ti flasë në pjeshk, hajde, tak, pjeshku në gjepë. A shu, e? Ja, po se si kohë e këshu që i genë grysur, e vrejndur. Po zemre? E. Gjosa. Që gjetër, moj, dreqë. E, dal, gjejëri. A, e, moj, moj, dreqë, se ta që ndjerë, vjeshtë në gjetër. Nisi me kam tërës këtë dreqë, moj. Moj, dreqë. E, të veri. E, në të mos njerë. Nuk e pashë, se i kështë ndruar vendin. A ty e mbajtë njëtë vjetë atë aty, e, të keqin është njëtës time. A shu, e? Po, i mbajtë dy anë taj, di pse? He.
Se tre me peshku ku shikoshin jetën, e hop i bje kalemit. Here. E. Ua, çike. E. Vaj çaçun. E he. Dove? Ti gani zjat ti erdha. E po mo vono se m digjet vaj. Moj gjon ti çaf jam unë. E he të gjoj. Vaj çaç ti mo. I ka ti tash. Hajde vet i gani zjat tat. Mir tu befsha. Se mo sa në jet jetë zon gop, zon do mirë sa pesh, gjo mo. Ke gjo do pesh peshkun te. E. Po mo vono, e. E, o sabire. E. Po mo i gjelua. E. Do të fuati ku vjet. Te hek ku vjet me gjithë gjelë. Jo, fuat. Wow! Që lovsh zemre. U, kësa i thën, peshkun diet, ti gani zjart. Ja, pika, thoj. A, sa të gjetë, sa të gjetë. Qa thash, re zemre? O, i thët, gjatarit që lovsh me dreq. Mi më falj, më që lovsh. U jetë të janë gopi e këtë e për të tjemo. Po, të them që lovsh ti, thua, qa që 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 the. Të them o që lovsh i thua, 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 gjatarit. E, ma, po, së të lengë, të ti i kësh për peshk. Po mire zemre, o fua. Ikë se si ki fare po i. Na, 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 na. Vajt e artë gjallë. Ma deki, ma qelë, që të slerit, edhe e gjojtu. E. Vesh t'i ganin e madhë, mërë e vesh apo jo, jo të vabin. Madhin, për madhin. Këtë këto birit. Peshku dhe t'i gani zjarë, u, stabire. Të hengë të fua. U, he, me më lage. Po që thëj me ditë ditë, u be koha për flashmet, ka vetur mendja për flash ty pështot me. E që thëj ti? Që thësh? E ti më të re, po thema te shpejnë e urtë, po plorë e muj. E shë më majë. Pjesh ku ndjet i gani zjartë, për thosh nja. Po e mirë me për ti më fëll me vete me se disin gjanë, gjanë si jetë shmendur. Heroit e fare. Më jene të reziti me. Po që do të... Qupa më mas, jetë shmendur me. Po mi me dakord, nuk jetë shmendur. Po ti, në shi, sa më dhejt, jetë shmendur. Po dakord, me nuk je, moj nuk je, po sa gjënë e virane, sa gjënë edhe ti. E ditë shkeme, do vesht me skuq një vese vdicja, ma e të bukë, po më gryen stomaku. Po duroj qik me modre, se vajti fuati për peshk, do kapi peshk, e do ham peshk. Po prita për peshkun e babi tunë. E. I bje të ngellë pa ngrem, po i kam qapë. Shik bëjnë dhe një gjenë, një vezë, dhe një gjati, që kësa ta thije i pak? Po që o bëjë vetëme? Pse unë do t'a bëjë ty? Po nuk ti. Po do martone që moj do vetë që të burri. As i vezë i t'besh. Po pse me, për vezë të skuqur dhe vetë të burri unë, apo për bukfiqe? Po hëngë të veri me i bukfiqe, gjë ve. Po, nuk i thonë bukfiqe, më tre. Kështë i thonë? Palafik, vez, hot, në shi atë keqe, nik ma bej njëse për toj shumë. Qysh me për tonë, më? Po prit, po eri. Po ka peshë. A, kjeve i e poshte. Here, zemre. Qa kaqë? Hajde, të bëfta. Qa kjere, papa? Here, ku? Ku ish peshë, kur e fua? E bjëra të jetë? E. Po i fua ti të zinë dhe peshë, ka di grepin zuri leshtë? Do është vaj, për dakord. Po gja vaj me të... Qa kjele, baba, qa ka? Qa ka se s'pët marim vesh? Qa ka ndodhi? Të lengë ta qelë pëzira të zesh peshka? Sere. Sere, qa ndodhi? Qa ka? Mjerën e është. Kushtë e ndodhi? Vajti, fati, di vati. Po ashtu, një të edhur grepin të kolektori. Një të shpëndar krimat atë aty. Sa filloj t'i binte në që i grepin? Kush për i binte? Kur me vinë dy polica. Se? Po. Qa ndodhi? Qa po bërë në fa mua? He. Po lexoj libra, i thash. Ka thëj. Po nuk i shikon dhe të kalem, të duhe vada këmë? He. Ty metra në kemë? He. Ke marrë lije tim të jamë? He. Qa lije thuore, vla. Po në për qeve, për për shkoj edhe. He. Qa lije do t'i? Po e vatha, kanë zjerë u dhe kriministi. Qa u dhiri? Jo, ma ish lije dhe një albenja. E ku t'ma ish lije? E, qa? Eshtë. Esh kjo që kanë zjerë në shi, Edi Rama, i Albania. E, për përshatë është që për të tre në peshë. Jo, gjdo halë që ketë asë gjitha jo në shi, futesh aty i zhjitë të tëra. Po që halë është ma e na futin halë në mojë. E që ka për të futu në halë në mojë. Sire. Po zëmë të kjo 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 të kjo. Dakor, dhe pagova 3500 lekë. Po nuk zhura peshku, ta shumë. I këthejnë lekët që verja ma. Jo. Po, po tjetë se jap lekë unë kotë. U vjetë e marrë dyqande, e marrë dhe të qërurë.
Here it is. Shumë mirë bere. Po ka ti gjesh policia sa pi. Mjarin vjesht ta qenit e dreqit. Po shu. Ngjela. Qysh ngjelere? Mira te. Po te hangur edhe një 10.000 lekshe e gjop. 10.000 lekshe në atë të rejat. Qa thajere? Gjop! Po gjop e pësere për peshkën e... Po pas ka regullore që hangës një mortje kryeministin, jetë Tërta gjimera! Qa regullore dhe na e sqaroj që ta dihë? Të hengër të kuat me gjithë peshk! Me ke marë gjopëri! Dale, dale, në uzini, herë në sqaroj! Arke, se unë i këtë fajnë! Po ti e kere të vakime dhe për peshk! E, se po mjëpni nevra, te... O, gjotë, gjajme të rejtoj të gjajme! Gjajme të rejtoj të marë a peshk u di! Arke të më! Kële ka pa? Iqë që kanë gjerë të me meni! Po, pati më shumë si dy kalema. Qovë se se cili ka dhem ka më shumë se tre grepa. E po zure 5 kilo peshk. Gjopa, e ca dy. Po mire Fuat, kuj ke 5 kilo peshk? Ere kuj ke? Që more gjobë? Në kurs. Po ka ju peshk në kuj të angishtë. A morë të e që statë, ty morë. Po pëse më rrium pa kapur në njërë 10 kilo peshk. Qa thoi, kur ke kapur në njërë peshk tiri? Ere kur ke kapur? Pjesë, kam kapur ama, po kur ta kam, do ta kam 10 kilo. E, atë hekdo, veri, atë hekdo, veri. Që ki kam njevra të tjera? Ore, unë, qa do ha unë të shi? E, se mi qupa do hajvez, unë qa do ha? Të të kem... Jo, farim dhe i qështu. Faleminderit Zoti Berisha që më dhatë mundësinë t'ju intervistoj. Kënë drejta hëma rejtë dëshë. E faleminderit, se të jam shumë një. Dhe pa, ha, shashti. Atëherë, me qëfar statusit ju drejtohem? Si thajte, një minutë, si thajtemi? Me qëta statusit ti drejtohesht e këti, me statusit si të të përqasës u ratit, a më në vërë? Sa këtë gazeta dhe periferike, më këma gjete këtë. Me shta statusit ti drejtoj është e gjigandit, për kjo është gjigandi rëdit mi. Kjo është Skënderbeu, kjo Aleksandri Macedonis, kjo Pera e Perit, kjo Napoleon Beletini Shqiptarve. E te, a ti zonja me ta është e profesor doktor Sali Berishës me shta statusit, o? Zonja, thete ju lutem. Le, thete. Mos fyej, pasi nuk kam ardhur këtu t'ju intervistoj ju, jam për... Zoti Berisha. Gja disja puna, mëse ta bërme që lepitjet atë e kresë bithën, a më në vështë? Te. Se sun hi e kush pa ma lege, unë tuk e Berisha. Te, këtë dretë, nuk e di motivi pëse ka që... Shajo këtë gazetare periferike ta hanë, mu më në bërni me nevra pa fillu. Te. Jepë të po, po kanë për provokurën më qafë pas vetën. Atëherë, Zoti Berisha, ju jeni... Fare shkurt thjesht. Po. Për balë këni liderin e pa diskutushën partiz demokratike, liderin e djetoj të një minat kiter në të djetës. Ky, partia jonë, ashtë ajo që rëzoj komunizmin, diktaturën e Shqipëri, diktaturën ma tegër dhe sëli, njëre mirë demokracinë dhe lirin Shqipëri. Berisha, lesh partije të thënë. O e komunizmi në rëzove te vetë personalishtë, më të kishe qënë te, pëplin dhe kishte mullu muti njën fetë me komunizë, më të e reta e mën qashë të rëzove. Dako, të te, partije me gjithë bërabarë. Unë këtë respektoj. Jemi barabartë parti, nuk ka, dhe do të vazhdojmë luftën dhe në fund me të gjdo mjetë. Edhe me Facebook, Zoti Berisha? Edhe me Facebook, për nuk e diri që Facebooku ashtë artillerierand në komunikim. Lufta në media ashtë pa që rëndësishme sa komunikimi dretë për zdejtë sëmësy. Ashtë, se shiko? Urdra. Të të mund ty, se me Facebook në si këmë abetë. Po. I vune para unë ata bërda partistime, kundështat bërda partistime, ata që më nëzorë muje, të më thënë, më nëzorë në rukë si të tuesh, po dherë sa liberi shatë, më thuj mu ti, po. I munda, po. Pa, pa jo. Po, po. Si pa, maj pa, pa, maj pa, thuj pa, pa, thëtë. Po, pra thash, po. A, pra? Pra unë bana i fitore autentike brenda opozitës. E vërtet, po, i mundet. Fitove po jo, i mundet. Po, i mundet, po. A i shërun, me ti zonju qaj e se nuk njofë, që vune për para lullë bravër.
bashkë me atë gaz bardhë i urtë. Në fakt... Edhe ky Ali Beu, si e se ka... Si... Ma di emre të pasi. I funa për para si lëmë ti. Po, po, është e vërtet. Jo, pas ka me muë, jam të Ali Beu shonë. Absolutisht. Dhe tali, ti vazhinosh që... Unë kam për të marrë punë edhe me ma kërë kriminelin, me kërë trafikantin, me aty që e ka shqitë Shqiprinë si lëpë. E të virëmën. Jema, i ka përthik për lesh pullash. Enan. Se kur u thot e kje thethja keshe, arte mësë kroni. Mësë kroni me kosherën e Berisë. Mësë kroni me... Ato prekën kosherën, ta e pisë kosherëpni. Dakort, më falni, një pyetje tjetër, zoti Berisha, po... Urdro. Më paka shumë ju tha që do i mund një ata, por si, ju, a jeni 77 vjeqë. E, të cuq, një minut. Qa janë këta pitje kooperative, këshu përvokative? A ishe kongres të jala, e pa dhe kongresin? Sigurisht, normal që e pash. E pa je, ishe ate, e pa e kur Urzuki? E pash, po. E pa je, ishe Urzuki? Bëldum. Bëldum i trast në kapak kres. Zonja, të të ju lutëm. A me revesh në gjokë të një, se kime të zënjë, Urzu vërtet si 77 vjeshar, për ungreci 24 vjeshar, a me revesh të jo? Mu më ngriti visi. Qa visi mërë? Zoba, mu banë sytë. Qa visi mërë, se te unget e vetër ti? Se te te unget e si... Edhe me të unget e vetër. Ok, unget si antena pideu me, qa jetë u fërte, qa visi. Anteo. Anteo. Qa shtu e thashë zënja gazetare, si u bënë të katonare me në kërëgjune, e më në beshtë? Së më bëjnë sytë, rëzitë. Për kjo si statuja lirisme, sa herë rëzu, shash me fortë shu. Pikrisht, si? Prandaj, kjo ashtë dhe momenti ku unë kam thënë, momenti që më kanë patu. Ju, mos qeshni se unë rëzova, po qeni se përqohem. E qartë. Ashtë e pam, diskutushme që të citore plebishitarë. Pa tjetër, zoti Berisha, kalëm ju një pyetje tjetër. Këtë dush? Si e shpjegoni faktin që ju jeni shumë i sukseshëm në debatet e rrjeteve sociale? Në për rrjetet sociale ju gjithmonë fitoni çdo debat. Po shikoj tani se lufta politike bëhet me gjitha format, po ti zojka për të ishe, që jurë, qëtë, më shanë muë një deputet i majoratë. A në nën ku ta ketë shilpsi. Atete, po shumë të shumë. Më shanë muë, duke më shanë muë aji, se përdore me në tim, se kam emër, realisht. A i merë 1200-1300 klikime. E ti këthehe mund, se ure kam po më shave. E këtheni dhe ju, nuk. Kruje, kruje. Po tani shikone për jo, e ty, o ty, kupton, Facebook. E qartë. Dhe unë marë 12 të qikime. Dhe unë fitoj 80 me 20% e mundat. Facebook. Se në Facebook ka mundur, s'ka me muë. Unë me Facebook e mundat dhe atë kimetën. Po, po kemi të gjuar. Edhe WhatsApp e ka mytur atë. Se aty përdor taktikat tjera. Cilën taktik? Për këtë jemi shumë kuriozë. Si qa taktikemi, si qa taktikemi. Për kim ledh kete fare fise, i shanë vetë, një? Masa një vetë, i merë, i venë punë ti, në musë është nukë. Shiko, normale, si qa shtethja, tani ti përdoni fjallë të keqe për muë, unë nuk e meritoj, nuk e meritoj, të dërështu tani se, unë punë për, kam punë gjithë jetër e kam shumë për demokracinë, dhe thethe të dëgjonë ty që më shanë muë, atërë thethja qëfar kanë fjallor, dasha mirësi dhe simpatizantët në bështetë si të mi. Në korë, në stadium, i këtë gjua ty. Po, është të vërtet. E divin. Po, është të vërtet. Zëtë Berisha keni shumë bështetës. Ja, këshu. Ja, paka shumë. Këto e thashtë dhe, naturisht jam shumë konsekuent në gjithë televizion dhe në bitet e mija që tani urdo. Për kjo kafshmi, o kafsh politike. Për kjo bishmi, o bishmi. Ti nuk e du, pëse ku e mështesun taktikën time. Pëse fitoj unë? Po, zëtë Berisha, si e shpjegoni faktin që jeni non grata, se? O, nuk pysë për non gratën. Amerika duhet në kërkoj falje muë. Ta heqit, ta largoj këte nga Shqipëria, se ashtë të pagu e nga Sorosi. Dhe nga Dvirama, me muë dhe ta kuptosh. A e peti kongresin e 3 tjeshorit? Po. Ku vendi? Po. E prezoj, plutem shumë. Pash. Mos për lërë të gëgje. E pesë qëfar fitore bana? Po. Të përpa! Po, do t'i Berisha në paka shumë gjithë e dim. Jo, për që ta kuptoj shmire, kuptoj apo jo? Ska me muë. Po. E muar ka principe se ku bazoj mund qytheti për në fitore në time. Po, nga të regoni. Kush ashtë ajo themra e akilit? Mendoj që janë. Themra e akilit, si? Votat. Pa tjetër,
Po pra, po zoti Berisha, ju jeni akuzuar dhe për manipulim votash. E të, a, shmanzi ju kje mu, e të cuc. E të përsa ju të bëte, me kërga të ratë, Berisha, ki nuk ka kriminelli rama te. Pa ditë e mi cuc se sheki burë, shatë në parlament, ma karizmatiku pikretve. E dhe me eksperiencë politike të zakonshme. Bish politike, më, bish kafsh, kafsh. Qajer, na e tregoni, zoti Berisha. Zoj, Jusha, zoj, qajer, kuptole për jo, me muë, nuk numuron dot 2, 1, do të sali Berisha. Pse? Se unë e kam bështet demokracin të vota e lirë. Të vota e lirë dhe e ndershme. Po, zoti Berisha, është shumë vërtet. Edhe i këtë skanue, skanue muë. Po, për nga ana tjetër, vota edhe vidhet, zoti Berisha. Në gjata hajte cuce. Zonja Thethe, ju lutem. Një minutë se ma bëne pak si bërsh. Pitje tuja për sëtë marun këtu. Heta nge o shduku, het, lavire bulevardi. Het, pash, lavire bulevardi. Ojti, beqare është azonuar, në tregonti mua, ojti, beqare në mokje. Po që ka marru, mua që të shashti mua, ojti, po pushomoj. Dhe t'i këtu e t'i shatë për. Ojti, zë gazetë, zë jusha, ojti. Po e durova shumë, zoti Berisha. E provokome, vete para. A, e provokome, vete para. Zë një, dhe e me të Hajde, ik tani, të përve. Do flasim, zonja Thethe, do flasim. Hec, gazetare nordike periferike. Mose hufa. Se bëni me nerve, bëni me nerve, më ndreshi. Të dertë këtë, dertë. Në shau, o, në shau. Në të një, më së shtu. E, ata është apitisti të bëmë, doktor. Jo. Se ma është i truni. Dëtë me të pëte, kë këte rival politik. Për muë. Rival politik. Shkallët e moj E të dituar t'lon Aman Një me të rënda Fila dhe moj O një me por si lo E po kur mi sprisje Shkallët dhe moj E të dituar t'lon Aman Një me të rënda Fila dhe moj O një me por si lo Shkallat moj një nga një Ose që ma do që moj sëmbrënë Osi bilbilat moj këngënë Pashtë në dojmë gjithë jetënë Mizbisje shkallat moj një nga një Ose që ma do që moj sëmbrënë Osi bilbilat moj këngënë Shkallët moj një nga një Ose që ma do që moj se mbrënë Osi bilbilat moj këngënë Pashtë të gëndojmë gjithë jetënë Mizbisje shkallët moj një nga një Ose që ma do që moj se mbrënë Osi bilbilat moj këngënë Pashtë të gëndojmë gjithë jetënë Dhe le të vim tek momenti falënderimit dhe i mirënjohjes. Jemi në javët e fundit, për para se të vim tek ajo që unë e quaj jubileu i Alpazarit, pra dhjetëtori i Alpazarit, që do tjetë në 4 qershor, dhe mirënjohës në radhë parë, pa tjetër që do të vim publikut, publikut që nga kanë djekur në ekrani, ose ndryshe si themin e telespektatorit,
Po në mënyrë të veçantë dhe speciale atyre që na kanë mbështetur. Atyre që gjithmonë janë kanë qenë besnik për ne gjatë gjithë kohës si një suport i fuqishëm financiar. Dhe pikërisht një falënderim special shkon për perandorinë e biznesit shqiptar Agna Group. Me brendet e saj. Birra El Bar, birrë për mish të vërtet. Uj, Glina, një jetë me ju. Si dhe makaronat misto, makaronat më të shishme në trezë shqiptare. Faleminderit Agna Group që mbështet Ad Pazar. Besoj se këtë gjithë njohët me lajmin e dikurshëm, sepse tashmë Ministria e Bujqësisë dhe Ushqimit e nëzori jashtë këtë lojë situate, pra gripi i shpendëve nuk ekziston. Por prej momentit, kur doli kësë sinjal, të gjithë u friksuan, se në fund të fundit jemi prinder, jemi jyshër, kemi nipër, kemi fëmi, pra dhe si e tilë, siguria ushqimore është e rëndësishme. Dhe mbi të gjitha duke parë se fëmi tanë, qëfar do lojë që të ofrojmë lojë ushqimi, pa tjetër tek veza sepse është me të vërtet shumë e ushqyeshme, me vitamina, me gjithçka që i bën jashtëzakonisht mirë shëndetit të fëmijës tonë. Dhe kjo krijoi panik. Krijoi panik në çdo familje, të çdo individ. Por nga të gjitha kontrollet që ushtroi Ministria e Ushqimit dhe e Bujqësisë, rezultoi se kompania Beata plotësoi të gjitha kushtet higjienosanitare. Ky stabilimenti i mbarështimit të shpendëve për vezë tashmë prej 13 vitesh plotëson të gjitha kushtet, detyrimet ligjore dhe garancitë e duhura. Dezinfektimet, ushqimi, me gjitha vaksinimi i rregullt i shpendëve bën që Beata të ketë një sistem biosigurie të niveleve maksimale dhe më rëndësishmja janë të miratuara nga EMA. Deri më sot, asnjë vezë Beata nuk ka paraqitur probleme për sigurinë ushqimore. Veza Beata për një familje të shëndetshme. Faleminderit Beata. Po ku jemi sot, shefi? Jo, jo, sot nuk do lëvizim. Se? Nuk do shkojmë një kundin asin qytet. Bol. Bol se nga u bën kalo gishta duke shpërndar të qelë sa shpish. Do rrim të tëtë. Ma zënje të kemë dhe se bikim lartë e poshtë. O, shumë mirë të ka shkuar në mëndje, o shef, se dhe mua në fakt mu bë gishti të copë duke bëjtur si kur bajsh nime. Kësë do thot që do rrim duar kryjësot. Sot do merim me mëngja shumë, shumë të rëndësishme. U, shqyrë, që të pak të në bëjë si ku shkruaj ta mamë, se disa mera kam mos më shpifjet në i herje fiskale. Oj, do datë, në herje diskale jam unë, jo ti. O? E i thonë diskale, jo fiskale. Mësë nga tro këtër. A, nuk e di janë. E nejse, që ishte kjo gjë rëndësishme që do meremi? Me kodin etik. Mhm, që e moshe ka? Dishte tre, kushme? Kodi etik? Më bëllat që qarë moshe të vëmë? Do merim me kodin etik që duhet respektojnë ministrat dhe tër kabineti qeveritarë. Më kuptona për jo? Bajshënim aty? Pa. Shuret? Pa tjetër. Dalin atje në mes të publiku dhe flasin gomar lëqe, buda lëqe. Gomar lëqe në publik. Qarë të vëmë? Qarë bërme? Po amë se të shkruaj është? Këto po i theme veta unë me së. Fashë bajshënim. Bajshënim. Po. Të gjithë zyrtarët. Po shkua? Po. Ashtu. Nuk lejohet të anë drejka dhe darka në restorante luksoze. Aha. Nuk lejohet takime me oligark, biznesmen dhe personat të dyshimt. Ua. Aha. Po shef, po sikur tjetë në një shoqe jonë që ka burin biznesmen, zdo e takoja jo? Du me thëllin që për të fjetën zbët lafë, e? Oke, të aplikoj në i Albania. Bashë një më, të verën e klapë. Në që s'po ndalon të bëjnë seks? U, shumë e rëndësishme kjo. Si? Edhe seks. 2 dhe në 3 herë në muaj. Në jashtë dojë të thoje. Muaj. Tre. Që si shtë themun. Mos kjo losin gjemë shumë këta në brenda më. Tre dhe i kanë shumë. Kemi thënë, pun. Jemi në pun, jo në qef. Kaqë. O shef të shimë, po masë se i thonë, puna ta asaj gjëje. E që po u bë 5-6 vjetë martes, pun që e ta? A, bravo, pun. Dalojt rrët pësit. Ja, këtë faqë. Këtë dhe plakën, po deshe.
Jo, jo, se kap zyrën me parket. E ma e, shkruaj e, bashkëri. Ndalohet bigjozi, reptësishtë, lojrat e fatit, lotosporti, edhe lotarje dy shekve, shkruaj. Jo. Qarjo? U shef, mua mi janë bërë pikë, do përfitoj ofertë me dy shekë. E një, po e more, Allah ta kesh. Duhet të zbatojnë reptësishtë. Ja të kej faqë. Po këtheme se me engre. Duhet të respektojnë reptësisht kodin e qarkullimit rrugor. Të mos më hynë në semafora shumë e të kuqe si që janë mësuar. Të respektojnë kalimtarët. Dekord? Edhe këto udhëtimet që ikin lart e poshtë për Europë, jo në VIP-at. Ekonomi klasë, sa më të thjeshtë të jenë. Dekord? O shef, a të halë fare më mirë. Si të halë shpa? Po të seriozisht e ke që të ti bëjmë këto ministra dhe drejtorët? Shkruaj aty. Shkruaj, ndalohet veshja e papërshtatshme në ambjentet e institucioneve shtetërore. Kujtë si thua veshjet papërshtatshme? Mini fund, dekolte, më thetë, thashe, edhe i kujtë i buzve, që shi i erët. Shkruaj, fundet jenë poshtë gjurit. Bura të mërthyër derin e kokra Adamit. Kujtë i thua kokra? Kujtë. Kështë, femrat në bijoks. O, shef, mos për të prunda shti? Po këshu i bje që unë ndroj garderob, se nuk këtë i kushtet. Që ndrojnë dhe shte jeti që në garderob, që ake këte mërë garderob të re? Më qenë kjo. Shkruaj, zyrtarëve meshkuj. Ja, këtë i faqë. Po këtheme se me në. Zyrtarëve meshkuj, ju ndalojt blerja e pjeshkëve, kajsive, rushit, edhe kumlat e thata. Po bananje? Po, bananet bere për ato, zyrtaret femra. Reptësish banan. Po bonet, shkret. Janë fruta kompromentuse. I shkret e dita? Mila i mëro pak ata të kabinetit qeverisa, shi të vinë këtu. Oke, se i themu. Ha, bukur, ha? Po që është kjo veshje provokuse? Ha? Po si mund të vish në ambjetet e zyrave këtu? Këshu, me këtë veshje, po të the. Që shkëmi një fund? Në se mënyrë, me pantalona. Ti, që është kjo gjokës? Ja, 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 zvogloj. Zvogloj, edhe jo të e përte. Po ti? Ku vete me këtë kostum 30.000 eurot? Zdim të veshim në të tjerët. Me tuta! Me tuta! Mirë. Mirë ti? Edhe, ledzojni mirë ato që ja ku amë shodur, se ju marë përveshi, jo përveshi ti u qërë spak gjënën po. Do t'i zbatoni një me një. Ose do deni pasaj të kërkoni falje publike, po vetëm po patët arsyet të më dha. Ndryshe do ikni... Do i këni vetë, shumë sika. Dakord? Kështu, jo më shumë se 2-3 erë seks në muaj. O, shefi... Ledzoj një mjërë të po. Shefi, më falë. Po unë që jam beqare... Edhe për këte unë duhet të mendoj. E natyrisht që të njësësh një ditë mirë. O gane o legjendo njërë, shë u bote, për ku je umi mirë, këtarë dhe ku je. Hajde, Flori, hajde. Me Syza, Flori, e? Qarë duke që ka marë Syza? Ja duke shë mëshë. Për këtë investim, bre gane. 5 ditë kafe në pa uje, kam pirë vetë për këto Syza. Si 5 ditë pa uje vetë në ka investua për Syza? Pa, bre, se qarë. Se kuptoj të, si? Vërkiti këti që se kuptojna. Jo, nuk e kuptoj. Kafe në gjeja unë, dërsa gotë në ujtë se i gjeja do të bregoni se me këto nuk shikon azja janë dzeetë së farën, po të thekë. Ja e ti mikë në njërë, kone, kone. Tu, tu, tu. Ndikë të zarin, qërben. Po, mirë, po, si nuk shikon farën me këto Syze? Fare, fare. Se që Syze shënë këto? Të janë në Syze skafisti, kone. Si skafisti?
Më ka sjellë byrazeri nga Greqia kur erdhi. Pse s'ka fisë vllai? Jo, vllai pastron skafet atë pisën e bardh aty. Jahtet. E çfarë janë ato që futen det? E jahtet. Ato i pastron byrazeri, nuk e pastruar aty se si ja kishte kapur lecka këto syzet, më solli mua. Çfarë thua? Zoti, pastaj gjë kur shumë të vogla, ja ka kapur lecka. Ja kap, pa dashje. Po çfarë në shikon atë? Deri në 10 të mëngjesit me këto e ke zë. Çfarë? Jo, jo. Pastaj kur fillon bie di. Kon si natën deri në 10, ë? Po, shikon si natën. Pastaj kur fillon bie ai dielli begoni. Po. Fillon pastaj shikon çik më ndryshe. Natën pastaj po ka, po kaloj ora 4. Po kaloj. Kam patur edhe unë i pal syze, po janë syze të atyre që ecin në det, që mos i verboj dielli me skafin që zi bardh, do të thosë. Çfarë thua begoni se më vjen vetëm zë, goni. Tuk tuk tuk. Ore goni. Ore. A të maskën ku e kjo? Qa maskë? E maskën, nëse ti ti qarë është maskë. Nëse ti qarë është maskë. Maskë e vogla e pejlës. Ke parasysh është pejlës. A, ke fjallë për Ingerin? O, e, o, te. A, vashti, ora, vashti, e vure syze ti dhe do ndroj mëndi e Ingerit. Ka thënë që jo. Vërtetë e këtë. Ka thënë që nuk bëhet. Leta në mështë. Vërtetë e. E vërtetë e kam. Po mirë, po thoi një që të kërkon ministri. Kush ministri? Ore, donë. Po ka mund si za po ti ke si za. Po pse po kush ministri pra? Po tërki ministri këtu arsimi se shikon no. Po si qim tonë. Të sport dhe po foli o Flori. Flori, lutë se së kemi ardhë të talesh me mua. Qa është kjo këkaj për dhe zotit? Ore, kone, po them kërko këtu falje ministrit gojarisht, se do lodhesh me shkrim, edhe do t'ja letë të tëra sekretare sa ti t'imbaj mullare dhe unë ty s'kam do t'të falje. Po shkrim ministr, t'i nga dole ministr? Ore, vajta unë të këkaj për dhe. Qa është kjo këkaj? Ku vendi kombëtari Partisë Demokratike? Ishte ti atje? Isha. S'të pash, po gjithsesi. Po e pastaj. Po më u nisha ai që ja plasën me të qar, që do lau në tribunë, po që filluan ata që po qanin. Po. Po. E di sa më njihni na. Jo, jo. Po për zot. Po si të njohën? Po, unë gone kur futem në për këto ambiente të kështu që ka shumë njerëz, më kap një si frikë bëj ti gone. Po aq që frikë, po të them, e t'ja futu me të qar. Ç'a thua? Çaj un, çaj salla. Të qaj nga frika? Ore, unë qaj api frike. Po, ata qa bëni? Ata më thoshin mua mos ki frik. Se do në të da kajdoj, më do bëj më mirë. Qaj më mirë, unë po vdes të pe frike, jo të ashe një të këta njëllës. Jo, do fitojmë ta. Ore, ata thoshin do fitojmë, më thoshin qaj do fitojmë, se nuk i shikoj a fare ku shishin, ore. A, që syzë atje, ore, më të ule një syzë atë kështë. Pa e, pa ta tia unë atë e kisha berë, po ja atë. Vetëm ke qarë, ha? Vetëm qaja, qaj jumë, qaja ta, ta duar trokistin, pas taj pushoja unë, filon të gjozi, qanë të gjozi. E, gjozi, pse të patu që qanë të kja u gjozi? Pa, që qaja qanë të i dhe ajo, po të thimur. Qfarë thua tjerë? E peti që u rëzua doktor Berisha. E bashkë u rëzua tje. Bravo, mund të lotë të timë rëshkiti, e kësha berë unë pelgu në atje, një të liqë. Qa thua më burit e? Qa thua, ta shi, goni. Wow, e thani ti e minister, ha? Unë jam minister. Qa ministri? Ministri arsimit në ije, tani po përsim të mblidhet kjo qeveria. Se kuptova, që shkjo në ije? E ta shi, goni, se ti e dhe i zjuar, bre, goni. Pa, bravo, Masjano, se nuk e di. Ashtë në ije, bre, goni, që jeti në qeveri? Në qeveri është Rama, jo. Në një hije. Po në hije si, në hije. Tashi, janë pejmet. Aha. Po është jemi ne që jemi qeveria në hije. Edhe do ikim gjithë në fshatin tim. Po fshatin tonë pse? E po tani në fshatin tim ka peme, ka pisha, e ka brejdha, e qarë s'ka bregone. Ba jame, ka repe, ka dhja. Ba jame s'kemi, po repet i kemi. E plot, po të them bregone, vetëm e hije. Ashtu, ha? Po, atje. Tashi, do ma thrasë është gruan e ministrit ma. Gruan e ministrit, ha? Po. Inge! Inger! Zonja Inger të një. Zonja Inger! Hajde, hajde. Hajde, hajde se mos ashtu. Ti prap kë. E di gjonë në gane si thot prap kë. Qarë ti bërë? Inger! Grua ministri. E mos ishte grua ministri, të regoja unë kësa. Êshtë ministri arsimit në hije. Ministri arsimit në hije, moj. Flori. Unë ripo shpejmës. Ta shi bej qërë ke gati plaq ka aty, ajtë se do nisim se po vjen furgonit të marim të ikim në fshatë të ripo shties. Dijon në gone, unë pëse i thot. E gra e ministrit, me po temë unë jam ministrë. Êshtë dhe do pra. Rime të sa në i e pas taj kur të bemi në qeverit. Minister, tani qa do t'ja përsh dumë të se... Jo, jo, ja kam shpjeguar me konë, nuk ka shansë, kështë që më zullot kotë. E di qa më thot. I ke këto syzet e skafit ti? E shika. Kur ka ecur me skafa i vlajit, i ka rënë kripa syzeve. Syzeve. E... Futi një të larë një që të shikosh mirë. Pra ndaj nuk shikoj unë. Bo, bo, u me da ke qësi. Në shikë që të shikoj ta mama, bujtë. E kupton? Po përsta e mirë që që ka kjo bregone. E për ikë pas e sësh për ti. Ministrë në hije, po më sarot, gjëmë. Ministrë në hije, qeveri në hije, është qeveria që kryon opozita, e cila lufton për të marë pushtetin,
krijon një qeveri të vetën që quhet qeverin hije. Po jo se do vënë në hije tek rrepet, plepat apo palmat apo pishat e fshatit tënd. Fares të marrë shumë. Ik tani shtriu te hije. Ale, thënë me thua opozita apo rozita, u tema të çut këndi. Ik Flori, Flori. Tu do të mbrapa. Mirë pafshim Flori, mirë pafshim. Mirë pafshim. Ja pra e kupton. Jo, nuk është më fjalë, po kishte qartë. Kishte qartë. Tani me çfarë do vazhdojmë Ir? Tani goni ti e ke parë që vitet e fundit po largojnë shumë të rinj, të rinj, të reja, edhe nuk duhet të kemi kështu që pse largohen, sepse në fund të fundit largohen për një jetë më të mirë dhe gjithmonë tendenca për të shkuar drejt vendeve më të zhvilluara me më shumë të ardhur, gjithmonë pozitive është. Por kjo ka ndikuar për keq në shumë aspekte. Pse? Ka ndikuar keq edhe në mungesën e kamarierëve nëpër lokalet edhe restorantet të Shqipërisë. Në çdo lokal që kaloj gjithmonë lexoj një tabelë. Kërkojmë kamarier, banakier, pastruese. Zgjedhjen, madje se u kujtova, një pronari, disi kishte thënë, ore, lecë më vjedhjen, po vetëm më vinë. A shkej shka shkuar për? Ushtë në kani. Do të atërëngoj, por... Mua më jefet për të vjetë. Të në Alfazeri kemi qitur zgjedhjen. Për kamarier? Për kamarier. Se si kamarier? Si gjendan. Por shumë më prapere, të atërëgojmë dhe këtyre. Mobilizimi! Hapini derën aty! Kusht jetë në këto orme? Po fëmija ja në shpi, kusht mund të jetë? Kusht është? I kapi. Policia shtetit, hapini! Urdhëro? Policia shtetit! Mimbrama? Mimbrama, mimbrama. Mimbrama së tri? Shef, era fasule. Fasule, këmi dhe. Me pastërmari, shumë, këshim betur ato të fundë. Sheref? Sheref, se s'kemi ardhë për grështu. Jo, janë nga to, janë plaqi. Nese, si shkut njëra, jeni mirë? Mirë, jeni zëti polici. Po qërë, kemi bërë qëne, policia në shpinë tonë? Juve, jeni zënja shpesa, dëshnorja... Jo, e zënja shpis jam unë. Burja dëshnori, kësaj. Po, unë jam o i zëti shpis, kësh gra e imë. Ashtu, a? Po. Shumër. Urdoni, qërë kërkoni? A keni fmi ju, zëtri? Që s'kemi dy fëmi, baj dhe djallë. Keni fëmi, a? Po. Fëmi ti keni me gjersën të uj, apo se kush ka të vetët? Për që shë ajo fjallë me gjersën të unë, uew? Ashtu, a? Po si? Zero njëri, shëf. Njëri. Po jam fëmijët. Gjalli me vajzim, po flenë. Shume, mësë mërzitni. Jo. Mësë mërzitni. Qa moshe kanë cullë, zëtri? Po vajzë është 24, djalli 22. Po, a? Ashtu, a? Ashtu. Vajza kam baruar që ekonomi finanse. A që pa kam baruar me medalje ari finanse, ekonomi finanse. Nuk ka lidhje me arin, zëngë, nuk ka lidhje me arin. Qish punë e bënë cuca? Jo, të gjithë s'ka filluar në profesion akoma, po të një përdanin një call center, sa të gjejnë profesionin e vetë. Shumër, për gjalli qa arsimi ka? Gjalli kam baruar juridik, po të ashtu po bërë një kurs për Gjermanishe, se do ikë. Asri jetë së të dhëtë, ka marë fundë zhëllë gjeha. Ashtu është, po. Ka jurë kursit kështu. Ikë në Gjermani. Do ikë në Gjermani. Shume, ko voti, Allah? Se qërë ka bërë djali? Jo, djali ne kemi të mire. Nuk meret asë me drogë, asë me gjeshë. Shko është djali, po ju thërë tani. Po në dhoma, po për gjumë. Shko mere pak voti në klutmi. Një minut, në alu atë e. Në alu atë e se e sjarëm ne këtë mua betë. Po qërë kërkoni, ta dimë? Qish kërkëm ne? Cumbin e rabijës kërkëm. Po qërë rabijë bre, unë jam e vanfi, edhe djali tima djali vanfos, të lutem shumë. Sheref? E ka për shëf! Ajde, sheref! Po qëfar kam bërë më, po qëfar kam bërë më, po më nga tronim. Po qëfar kam bërë më, po më nga tronim, po polit, po më nga tronim. O ba, o ma, po më nga tronim, nuk kam bërë asë gjemë. Po që djallë një kemi shumë të mirë, më qarë. Kemi një shkëllqyre. E, se që shke bëtë e, atë punë dhe sjarim komisariat. Regullë, pushate. Pushat thash, maja teve se bëtë të thikën. Mas më levis? Ullu, alë, po shef, e zumë njënin. Si urdhron, dhe vazhdem urdhrin, si mas urdhrit, palat, palat e hirje më hirje. Po, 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 hajde puq. E zizë. Ditë të përinë asjarur që ka bërë djalit. Mos përna e qojnë djalin rekrutë për ushtarë në Ukrajinë. Nja me të thapë përgjë, kamerat zënjë, rejnje e qëtë. Shteti ka gjëna ma të rëndësishme se Ukrania. Të rëndësishme. Po si? Sa bëjtë 7x7 mërë karafil? 29. E, djali në matematike kemi të shkëllqyrë, ka rëndë. 29. Të me thonë, di 7 a 14.
47, 28... 28 edhe 4, 32, shef. 32. 32. Se bë gafe, ke zhjith gabi, për moj shketi të jam... O do djali aq, o ti polis aq, me të në të shi, da ju ka qeni shkëllqyre në matematikë. Ka qeni shkëllqyre, ha? Po me më zëtri baba të të bëni piti unë të, se në thoni Gjermania, kamaru Adheu, kamaru. Po, po, po. Në qëfta se Adheu dhe kishtë nevoj për gjallin tëndë, të nuk dhe ta jepshe Adheut? Nuk të nasjaroj Adheu për qare do dhe japim, po për qare do. Dësyër të asjaroj unë? Po. A ke dalë të më zëtri baba gjiro në për qitetë? Kam dalë. E ke pa që shledzonë në për lokale, restorante, e ledzonë ti? Të tëra një lojtë, duham kamarierë, panakierë, pastruse... Shikon pra, ka bare, ka restorante, pas ka kamarierë. Se nesër ne më zëtni dhe na vinë turistat, për kush dhe i prese turistat, rabia me cupin? Qyqë, voci juj dhe mobilizohet për kamarierë. Kudo? Më t'i bilë votaria. Ne vetëm i mbledhim, bëjmë mobilizimin. Masa ne atë punë e din qeveria. Se ku e të sakton, misha... E si, zamos, ma hedhin djallin kamarierë largë. Jo, me jo isha ma të thapë të gojë e këtë... Kutë këtë nevoja të dheu, sënjë, kutë këtë nevoja të dheu. Dakord. Në regu? Në regu. Vazhdojmë për para marsh. Mami, babi, ju dua shumë. Pajme dhe birin, mama, këtë. Të beshe të vishë ndoshë, biri, babi. E morë. Ishala, ishala ma edhin djalin kamarierën dhe korqë të pak. U të thakë të gojë, zhëmë korqë të djalin me 6 muaj dhe borë, më mirë të nga brek ditë, o fjerë, fjerë. Dale më dale. Vlora është më mirë dhe... Dale më dale, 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 që po më mirë motra. E me që thotë? E me motër gjani. Mirë, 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 si i njëve, mirë. Ja u morën djalin, edhe neve na i morën djalin. Po për kamarierë, po për qarë. Po si, mirë, mos u mërzit. Të venet të vi shëndoshë, thua e pa. Të venet të na vi në shëndoshë. Ja, këshu, miru pafshim, shpirë. Saranda e shmirë, o Saranda o Vlorë, e fitovi, po vajtja tje. Djali. Djali. Djali, he, hape. He, biri babit. Babi. He, birë. Ju dua shumë. Edhe ne të duam, shpirë. Dhe neve. Me emëruan kamarjerë të bujtina Vlora. Utu, beftën, babi, sigur më andolim. Të që jesh në Vlorë brenda, apo të javër, se të beshën në qikë plashtë, du bepësha. Jo, babi, jo, kur veleshtë të tepelenës. Në... Kumo? Kur veleshtë të tepelenës. Kur veleshtë të vishë... Kur veleshtë... Po të ashtë i kushë... Kush është? Policjeshtë! Po qarë do një prapë, më në i morë. Po të ashtë i qarë kërkoni, zotë i policjeshtë. Pashtë do shë refa që ku të thashë, ju zënjë se në bëtë lëmë shtë di. Po. Thatë se kishit në cucë, ha? Po, e kemi dhe cukon të. U mërë, që ta bje pak shërefi cucën këtu, se kemi një di lafe. Qërë me vajzën që patë? Qërë keni me vajzën? Qëpërën e kam të shkëllqyë? Ja, thash. Me medalje ari, ha? Po, me medalje ari, është ekonomiste. Qërë do bëni me cukon? Te vajzë, dhe e bëjmë banakjere. Një informacion që e di që ju intereson të gjithve. Kam gjetur një vënd ku ju mund vishni të gjithë familjen të uaj. Aty keni veshje sportive, veshje casual, veshje për eventet më të rëndësishmet jetës të uaj, pra të gjitha këto në një vënd të vetëm, në Berlin Tex. Ne mi shumë falenderues pasi Berlin Tex është dhe mbështetës si Alpazar prej 10 vitesh. Falenderit shumë Berlin Tex. Përshëndetje të dashur miq të emisionit Panami Nishan, sot do t'jemi me një rastet interesant, nuk do t'jeci atë rastet që përgjithsisht ne kemi bërë me gjetje personash, por kemi një intervist mjaft interesante me një çift mjaft interesant që e kam bërë që vitet të ta bëjnë më të lidhur me njëri tjetrin. Pra kemi në studio çiftin Kulmi, kemi zonjën Kulumbrie dhe zotin Sedi. Sedi? Yes, po, se një, po. Atër, sot plot 31 vite bashka, po ja? Fix.
31 vite bashkë. Më një gojë. E, atër, në tërgoni, si nisi gjithë shka? Në tërgoni për njojën tuaj pak më tepër. Po, ne jemi njojëtur që në vitet e gjimnazit. Kër unë isha në vitet 4, kjo ishte në vitin e parë. Nuk e më shpiksuar mirë me cilin shikim u dashruan, po duhet këtë janë shikimi o i 72 o i 73 në mos nga bërë. Gjitha ti. Mbaruam gjimnazit dhe mbas një viti u fejuam dhe u martuam. Apo së është? Së është zemë. Shumë interesant. Por, sot, kriza, mardhënjet e komplikuara, debatet, sherret, kam bërë që shumë qifte dhe të divorcojnë. Juve nga të regoni, cili është sekreti i kësaj lidhje kaq të gjatë? Është toleranca që është kryesorja, dashuria, liria dhe mirëkuptimi që kemi pasur me njëri tjetrin, tërkohën, kupton. E qartë. Po, kriza, debate, shere, tamam, ndo një kriz, e thënë tamam, nuk keni patur ju gjatë tyre 31 viteve, në vitin e... Nuk ka shkuar kaq vaj, po, po, jo, mbasë qëllovi që... Të flasën e para zemër? Ja, të flasë shpirtim e para zemër. Po, zonë, nga të regonë. Se sigurisht gjithdo qift ka krizat të zemër. Normal. Dhe fakti që jemi këtu, edhe që jemi prap bashkë të pandarë... Kemi ka përdzyër. Deri sa vdekjat në ndaj, kemi thënë këtë dhe kemi përdaquar deri në fund. Por krizat të ma me para, ajo që po i themi që e njësje api. E, që filloj, po. Ishte kur unë ka pak këtë zotrin këtu, me kolegen e ti në flagrancë. E për një? Kësë mba nëndu, po vësavën. Vësavën? Vësavën, ma. Pse me shpiksuar mua zemra si kur me kape me katinën, se unë atë kohë kam qenë me dy lidhje paralele, dhe me vësavën dhe me katinën. Po, ahtu, i kishte paralel, po jo, në fillim me vësavën. Me katinën ishte shumë më vërë. Jo, mi nëse, e qënë si kap me katinën. Po, e disë e bëra, e kapa atë vësavën. Ke ka bërë vësavën, kjo. E bëra pistilë, për spitalë bëra. E meriton dhe shumë. Ishte më një skenë edhe të mërshme. Edhe i ka umërzita për një moment dhe ndenjëm dy muaj. Dy muaj. Dy muaj pra bashkë ishim e kupto. Kjo nuk ka sensë dhe bashkë edhe të ndarë si kur nuk shkonë. Pa qarë janë dy muaj me zonja gazetare. Ape mbi sytë janë dy muaj. Në krasime 31 vjetë që kemi bashkë dy muaj se janë asë. Ne takoheshim, takoheshim fshevër. Që tyre dy muajve. Kishim atë kimini që në lithet. Besoj, më kupto. Bas 5 vjetësh, unë u detyrova të emigroj në Greqi. Shma kujton në manë, o s'pa kujto këtë ko... Jo, pa ja themi gazetare, që isha i detyruar për kushtet e kono... Emigrova, po. Farë ka ndodhër, pëse po e përriton i ka qkejtë? Ishte një periudhë shumë e keshë. Shumë e keshë, përësit. Kur ja do të unë pasedin, ku isha mësuar unë pa të... Shte mështë ishim të lidhër. Kaluva një gjëndje të të mërsh me stresit. Ditë të thërë, më thënë, kalova ka të në depresion. Depresion, po, po. Për shkak të ndarjes. Po. Por, në ajo që ju më keni treguar mua, ndërkoj që kemi folur, është në atë periudh, zonja Angeli dhe Shtatzan. Po. Por, në këto nuk e kuptova, si ka mundësi që ju Angeli Shtatzan, ndërkoj që zotria ishte emigrant në Greqi. Po, unë isha në Greqi, kjo Angeli këtu, po, shumë. E, pra, po, si, të duam të dim. Kalova në pavedije, stresi, depresioni, më bënd që të bia në një mardhënje me një maskaram, një kërësirë. Më vjenë në do t'ja ze emrin me gojë, me kushuririn e Sejdit. Ishte kushuririn e maskara. Po si do që t'jete emi pra bashkë, 31 vjetë, e kuptonë, të pandarë kemi qenë gjithmonë. E kuptonë. Se përtej, po unë e njoftova Sejdit, në? Po. E njoftova dhe erdi direkte nga Greqia në maternitet. Së mund t'alinja unë. Nuk për lafë. Në gjendje që ndodhej i me shoqe, ishte pa mundur. I pa avionit dhe drejtë. Do më thënë, bajme në cita shi, bleva i tuf me lule, nuk e doja ta linja vetëm. Ja këtheva në busqeshje, tëra të stres, si kishë galuar kjo, morëm dhe fëmijin, se që pa i ka fëmija në fundës. Dhe të tre bashkë dollim nga manteti. Dhe ja ku jemi bashkë, ka famë 30 e një vjetë. Ta një kuriozitet për mua, se më kërë kam pjetur dhe për publikën. Një ashtë bajtë apo djallë? Djallë. Edhe i njënë ati maskarajt, ati kriminele. Bo, bo, bo. Dhe për ka ujnë njënë. Si për kanë gjerë nga undët. Si për kanë gjerë nga undët. Kopje, kopje. Po unë, aman, unë e bindë vetën që a ju i njën djalitim dhe kjo më qëtëson shumë. Pra, ti me ndonë se kushriri juaj i njën. I njën djalitim. Po qënë si ka kjo në pra bashkë dhe zemë. Më tejtë qëfar ndodhë? Zotria të shbërin, ndejti në Shqipëria, apo iku prap, apo ikët prap, qëfar ndodhë? Jo, ikëm të ashtë në Greqi,
Po e mora dhe këtë me vete. Aha. Jo, jo. Unë erdha vetë. Mora unë me qëtë. Erdha vetë unë. Erdha vetë. Se nuk pëjduronim do të lafët e botë. A, papa, jo, dhe mra pa krave, thashe, erdhi vetë në Greqi. Dhe shkova, po, unë budalashja. Unë ja bëra vetë që shkova. Se ta një e them me busqeshje. Po në atë moment u mërzita shumë. Se shkoj atje, edhe e kap këtë zotërin tim këtu, e kap duke më traftuar me motrën e pronarit grek. Zi të tyre? Po zemra ime, pa jo ka qenë thjesht pa dashje, se ti u ke kuptove. Po ai kishte lënë 7 zanë. Po mirë dëgjoj tash, unë nuk donja në fakt. Edhe i thosha shpesh herë, të lutem mos më fut në mëkat, unë kam një grua të shkëlqyer, i thash. Ajo ngul të kem si mulka. Dua të kem një fëmijë me ty, tha. Kjo është vërtet. Atë dhe bëra të shkëlqyer si ka kjo. Sa në fillim me zor e besoja, por pastaj e besova. Besova. Do ju e morët vesh zonjën dhe ç'bët pastaj pas? Unë largova, shkova 6 muaj në Tiranë. Erdha 6 muaj në Tiranë. Erdhi 6 muaj këtu në Tiranë. Po. Po. E pata vështirë, dhe atë moment po e kalova. Jo, erdha unë. U ktheva se s'duronja dot, erdha të sqaronja zemrën time. Nuk është ashtu si duket, i thash në punë. Ishte thjesht lajësi. Lajësia ime, kupton, pa dashuri. Ne kemi bashkë 31 vjet. Tamam. Ky ka vuajtur për mua, prandaj. Ky është mirëkuptimi. Kemi qenë tolerantë. Mesazhi që duam t'i japim. Absolutisht, besoj se mesazhi po kalon, po zoti Seidi që po thoshi 31 vjet e bashk, nuk mendoj që keni qenë gjithkohës bashkë, sa po tha që 6 muaj kishit një ndarje, pra zonja. Arjan 6 muaj me zonja gazetare. Asgjë. Në krasi me jetën 6 muaj, s'ka nash të gjatë. 6 minuta mu duken, edhe ashtu i quaj edhe tani. A mua më ftoj edhe motra e pronarit grek në Greqi. E ftoj. Po a ishte dashura e... Ajo, ajo. Qfar iku, iku. Iku, ajo. I bun ka pak, si i thonë. Sigurisht ka pak. Sepse pagëzonte djalin që kishte me Sejdin. Dhe më mori mua kumbarë. A që më ka bërë qepi. A që jam bërë. Sa vjen dhe bëhet shumë më interesante. Kisha parë pak zimë, atërë. Sa e bukre e skela në kish një krye vepër, kemi bërë dhe një. Shpallë, emri u pak zua djani? Aristid. Urdhëra zemra ime. Jo, Aristid është emri i Sejdit në greqisht. E Aristid, ja vunë. Ndosën emrin e tjatë. Sa darke e bukur ka qena jo, më kujtojë si tashin. Dhe që nga ju moment, i zonja gazetare, ja, 31 vjetë bashkë. Po, pas ati momentit, tashi ju jeni këtyrë për gjithmonë në Shqipëri, e? A, po, për gjithmonë. Në të kuaja, në të regoni, pak më të. Jemi në Shqipëri, se kuptojmë do të vetëm pa njëri tjetërin. Të historia juaj të më drejten është vërtet për një film në Hollywood. Qarë film? Shumë interesant. Hollywoodian, si i thonë një vëtetarë. Po, falin, sa s'mi keni gjithsej? Si, gjithsej. Bashka po me të tjerë? Sa keni me të tjerë? Jo, unë një, Aristidin, kam në Greqi. Po, djali. Se kjo ka dy, djalin me atë maskaran me... E qartë? Ka dhe bajzën me peqin. Peqin? Petraqin. Petraqin. Është aji që ka shkruar tekstin. Tekstin e betimit. Ate që e letë dovi në kishë. Bukër, e kishte qarë. E kishte qarë Petraqin. Petraqin ishte aji që më shfrytëzojnë atë moment dopsie që pata unë. Ishte bosh. Ishte bosh, që ishte jashtë. Po, kjo ka qëna i momenti kur të prija ju traktojnë. Aja buzoj. Me sinqeritetin e kësaj. Do dhe që erdi në jetë Lisinda. O, Lisinda. Sa e bukur është, o shpirti babi të vetë. Po, asë që nuk e kam bërë nga i natë. Jo, absolutisht. Tjesht abuzuan. Ishte, unë do të bosh. Po, ju më fale, dini që fëmija nuk është vajza juaj, besoj. Që rëndësi ka kjo? Nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që Petraqi vetë. Petraqi, nuk e di që ka një vajzë me gruan time, ke shkresoria. Interesante shumë. Po bashk, sa fëmijë keni? Po unë një dhe dy. Jo, bashk, ju të dy si që. Po që rëndësi ka, të pesë jetojmë të lumëtur. Jemi një familje madhe, për shkoj magjë bukur. Zihemi, theremi, nga njërë bejmë edhe vetë me fjallë, po zihemi kryesisht, e shajme robë shpije, mërshanë, po kalojmë bukur shumë. Shërë në zika kjo tolerantë. Po, për të kryer monotonin më të tepër. Monotonin, tamë, 31 vjetë bashkë. A, shumë interesante. Me qënë së kemi... Para, se edhe jemi shkëpudur, pa për të shërë në zika. Po, një erik ja unë me javë, një erik të kjo me muaj. Ja, këshu. Por, e keni gjithë rrugën drejt njëri tjetër. Po, ishte kimia që së të lidhe, mërë dhe me qënë se jemi drejtë o fundit e emisionit, për kuriozitet më tepër, për indrituaj, qëfar me ndojnë?
për gjithë këtë marrëdhënien tuaj? A të lutem, prindi janë arkaik, janë me të vjetrën. Nuk na flasin, mua s'më flas. Kanë fitë që nuk na flasin, po sigurisht mentaliteti bën të vetë. Po ne kemi 31 vjet në bashkë. Dhe këtë mesazh duam të japim edhe të rinjve sot. Po, patjetër, ta mirë kuptojnë njëri tjetrin, tolerancë, liri, dashuri dhe besim, se vetëm kështu mund të zgjatë një lidhje, kështu siç ka zgjatur ajo. Unë ju falenderoj shumë që ishit sot me ne në emisionin Panama në Shqipëri. Uroj dhe shpresoj shumë që edhe për 35 vjetorin e marrëdhënies tuaj t'ju kemi sërish në studio. Të 40-tat me zonjë, të 40-tat është më e bukur akoma. Patjetër, patjetër. Faleminderit. Dashur miq, shpresoj që ti keni marrë mesazhet që çifti ka dhënë dhe të jeni argëtuar me këtë histori të të bukur dhe interesante. Faleminderit ju. Faleminderit juve. Faleminderit. Kare, vesh mut. Qau be. Je veshur si puna ti, po pajt, që po qonë djarin në shkollë. E mo vajim, mo miku im, Gent. Oh. Se je veshur ka ish bukur si burgosur politik? Sot, nuk do të them asgjë. Jo vetëm se nuk dëgjoj. Po sot nuk doa të ma prishësh vajbin, se unë sot jam në mood. E qa ishte kjo vajbi? E? Vajbi, vajbi, qa ishte vajbi? Nuk e di qarë është, po di të them që është gja e mirë, ma ka thënë një mikesh, mos lejo të prishin vajbin, sidomos kur je në mut. Më falë, qa vajbi po të prishin ty? Por e se, të shumë i tova, qa ishte ajo mikesha që the ti? Pa ma të rego njerë se bëjmë kurios shumë në ditë. Ta shi, byrazesh, ledi këto se ti e fare, por lic, ti ngele është një mua bete dhe atyri, e ua, ta shi po të pjesë. Sot qarë plan e ke do dalësh? Do dalësh unë? Apo? Do dalë. Por e për dalë isha unë. Ta është po dalë në aerim, po pash nja dy veta që të aerimin të akthin penges frymarje. Jo këtheva. Do dalë më vonë. Se qa problemin këti? Për të dalë nuk më këtheve përgjigje. Do dalësh, apo qarë do bërdorish këtu se nuk kam kontë mere me ty. Mi qapsh, të lukam. Ha? Po bjeri shkorë, thua i duat të vjevë, dhe, ku shta ka pengua? Qarë ma? Vidhë, vidhë, pa problem fare, vidhë qatë duash. Pa mas ish kam thënë, që për shdo asortiment do të shkullë në një dhëmë. Yeah. Po pëse bëjsh, pëse bëjsh o si budala, pëse duhet a thuash fjallën e fundit parë, nga e diti që do vidhë. Pëska lidhje fare? Po qa do bësh? Kam njërë një qupë kërë në Facebook. E këftona. Edhe, thash mos... Mos kisha në një pagëzim, sot thash në malie që elim vetën, pa. Gjori, jo. E? E martohesh me ty ta bërë martesën dopje. Për ku? Se mos e shto një në ato ma shtruset e vla. Se ashtu njoha dhe unë njerë, ishe një Hermiona, Hermiona. Po urvajt ata ta koja më doli ditë mirë. I qeloha në pistolet, pasaj, u qa shpriti i ditë mirë, vla. Nuk e kapin plumbi. Pra ndaj po të them. Shko që të mështë? Kam atë adresën time në Facebook-un, për gjithmonë Nesti. Edhe i dërgova të kësë miqësie, sa kur e pranovi, di shonë ti? Sa e pranovi, unë thash do të gjithë vëllqyër kjo byrazerin. E me ti dërguar një këngë të vogël, kur më zbrisi e mojnë nga Voskopoja. E ti sa është këmaqër. Edhe, unë them që mund të ketë në një gjë, mund të ketë në një gjë, ku i djetë. Ta shi ti do dalësh? Ta shi se mos kishë e rëmë brënda me në një atët lavanderis. Ma të rego që ta shofë se nuk besoj pjo. Ne? Ma të rego ta shofë se nuk besoj. Nuk beson, eh? Jo. Ne ma telefonin. Kjo është tërti. E mësi të duket? Ha? Se ty të kemi qefli femra, është tina i ke shumuar tërë psikologet e burgut. Si të duket, ha? A mësë. Si pur s'ma mbush me ndje vla. Qiko është etë, qiko është ty, ti mu si papuqe kinezet ke kem vaj. Ama. Ure, djo mua se mos është në njëra nga ato që të bëjme ashtrim bot tema. Qarë thua, ma? Kjo është yllë fare, kjo... Oh, yllë, më thua. Kjo ka mu si janë zheli, zholi e bret pitit e. Ta shi. E. Sa unë e diti që
ti do mërzitesh, thua unë s'kam të shbaj. Do ma lesh e linë vetë të të bini dhuratë unë ty. E po, kur do bëj dhuratë, ky... Vervesti, ky dhuratë, vetëm fjalet ka, se gjithë tjetër s'ka, kupton? Thashtë të të bëja një dhuratë. Shkoj njërë sashtë ora? Ore, Birazder, gjokë tu. Qo se e ke ndarë mëndjen, për të vjellur, tu e trosh, du atë vjellë, dili ashtë, budala i dreqit. Ore, ti nuk më beson mua ti, e? Unë po të them do të të bi surprizë. Mbaj men, sa është ora, mbaj men. Mos nuk na erdi, mo pikëzis. Ora është sa, he, po qa ore tha duja, kur do vindë dhe? He? Qa kam? Surpriz! Nesti? Si e? Mirë? Me si kam pritur këtë moment? Edhe unë. Je si po prisja. Më falni, e? Më falni se... Do shta nuk jemi... Më falni, vetëm një sekund. Nesti... Jam unë. A Nesti... Gjitha... Doja të toja... Me si kam pritur në moment... Ue... Nga emocionet. Genti, aloja e ti me shosheje, një grua shumë e mirë. Do t'ak pus kokën, po ma prezentove mua të t'gjove. Mos e vrit mendjen, jemi familje, mund t'kam si vla, si do t'le vejtë unë. Po qa me, atë do m'lesh mua t'i. Qfar kam unë? Atë do m'leshe. Qfar kam unë, unë, qfar kam? E, po këte po themu, që s'ke asgje. Aloja ime ajo, që të dojnë. Qërë ka me shtishtë? Qërë, qërë ka këmë? Ua! Qo, mos ja vini rese, është si tip pizevengu. Duket. Ska që, qo, mirë jam këshu. Super, super. Dilni të trena i rim juve se unë nuk po dalë. Qo, shpirt, unë mundova do me thunë. Qërë s'kërkova i gjitha të tëra, vetëm pantalonat më mungoni, thash me këto që jam shumë të fresta, shumë të mira, ja nuk e di. Po unë së të kam parë nga. A, si të dukem. Qo, super. Dalim dyshe në borë? Dalesh me... Dil vete me ato të dyja, unë s'dal. Falë vete mi sekundë. Pa, pa të përë. Ti ma bënë mua prinata, he? Prinata ma bënë mua me. Se ma bënë që prinata, unë s'kam bënë një prinata, po njerë që më vjenë mua ti ma bënë prinata. Pse, unë s'kam bërë që, he? He? E dish do të ndodhë, po ma prishe këtë shansë. Ba, e men, bre, e dish do të ndodhë. Unë të jemi, që s'piloj dora, po më drillet pra, po të me kësha të mpit 4 dit. Ba, e men, po ma prishe këtë shansë. Do i kesh me të mira, do i kesh apo ta japë një mbrapë që gjithë. I thuje undët, i kandi. Palaqo. Qo mua me ate, shushke. Vy. E në lërë në i gjenë e këti. Për ju. Për mua? O, është e kafshuar kjo? Nuk durova, do të vetëm i kafsha se vojë nga sheqerje. Pesim u prejnë gjunjët. Oke. Po, nuk të mirë haje vetë pashtu. Nuk ka problem, se që nga e kafshuar. Ska shi. A i është vetë si kafshuar, moj. I tua ka kafshuar atë. Ka këtë jam martuar unë, së kam lidhje fare. Dijo, na, kur unë danë, këto në ranë, thaj. Ca për shefe, ca për punë. Ajde, talim. Kriza e naftës ka ndikuar në gjithë botën për keqë. Kemi pasur ullje, çmimi, ngritje, çmimi, ullje, ngritje, ullje, ngritje. E kjo ka ndikuar në fakt edhe për një fatkeqësi, ku ne do ta shohim sonte në një familje shqiptare. Një rast në Kushullinin. E ndjekim. Iku. Roni vetë. Faleminderit. Roni vetë. Faleminderit. Djali ishe? Djali. Boj fort.
Qa pati? Se pash, mirë e bugur. Aq mirë ishte sa? Po, pra, takova para se të fillon dhe lufta në Ukrajin. Po, pra. Nafta, nafta. Nafta në avdijë vlan, ja kaq ishte. Jo, jo. Qofti gjenetit. Faleminderit. Faleminderit. Mira gëzime. Rone të gëzo, kështu të kujtoni. Faleminderit. Pastron tjetër. Rosh. O si në ollë, apo? Nafta. Nafta? Nafta. Nafta në i mori, vla, në i mori. E mori, mori, mori. Po që ranë fuqi nafta unë bytë? Po jo, mërë ti dhe. Punon të një pi karburanti dhe me zia gjeta atë punë. Po, po. Ngushlime. Faleminderit. Djali. Djali. Ngushlime, zemër. Faleminderit. Zbëri fort. Faleminderit. Ti vini. Faleminderit. Po si na iku qoku a këshu. Faleminderit. Iku. Iku. Ja nafta. Nga nafta. Nafta. Po që nga nafta, mish. Faleminderit, qofti parajsës në gjenet. Faleminderit. Janë ortodoks. Mi i vendë është kënë, mos e vritë mirë janë. Qa pati këshume, vlasë, e dhe Covidin vjetë i kaloj shumë mirë. Nuk pati asë një problem. Nga seri pati në i zemëra, qa pati? Filoj lufta në Ukrajinë. E kuptoni? U rritë qmimi naftës këtu. Këj punon të në i pi karburanti, dhe ju i pronari. Bërë shkallët, tha, dhe ip të ndrosh tabelën, tha. Mo, së ranga shkallët. Jo, mo, jo, ip i lartë. Sa zbriti e buri 220, i prap, tha, pse ndroj bursa, tha. 20 erë. Ndroj e qmimi naftës në bursë, këtë ndroj të tabelën. 20 erë, për të them. O, ba. U bëqull në djerës. I prap, i tha, o, që gjaketën, ip i prap atje. Edhe 10 erë, 30 erë. Lëviste qmimi, lëviste këtë qmimi, e të ti në tabelë. Apo s'jallë të tabelët e lartë, a i pes... Po 20 shkallë, po të them. E mori pleuritin edhe mori brimë, brimë, plevit. Nuk vendë të tërë të shkë, të pa mundë, nuk të shpetuan do të. Po sa i se qmimi naftës, ja i hunë, se di me sa e la, po... 225. Se të shkaj 227. Sa ma? 227. Sot? Po. Qovë? I këndro tabele. Filoj punë, në temë të pijati. Vishu pak trash. Doli gosa në pjene gjeri, për me pasi ku shëpon.